Në rrugët tona ndodhin dy herë më shumë aksidente se në çdo vend tjetër të Europës, e po ashtu vdekje dhe invalidizimet janë në shifra alarmante. Në 2013-ën, që konsiderohet si viti me numrin më të madh të aksidenteve, humbën jetën në rrugë 295 persona nga 2075 aksidente që ndodhën në total. Drejtues të qendrës së traumave deklarojnë se kjo situatë dramatike shkaktohet nga njësër faktorësh: infrastruktura e keqe rrugore, mungesa e sinjalistikës, shpejtësia nga drejtuesi i mjetit, por dhe vonesat në mbërritjen e urgjencave. Fato Soldashi, shefri një nga shërbimet e traumës, tregon se aktualisht nuk ka statistika se sa persona humbin jetën në rrugë për shkak të mbërritjes me vonesë ambulancës. Aksidentet rrugore zënë vendin e parë tashmë në ato shkaktarët e vdekjeve nga traumat. Pra kemi hyrë në atë trendin që ka gjithë Evropa, por natyrisht në shifra të dyfishuara. Ne do të shikojmë ato faktorët të cilët ne nuk i kemi arritur që të përmirësojmë sikurse i kanë këto vende, dhe natyrisht këtu futen sidomos sinjalistika, respektimi i rregullave të qarkullimit, përdorimi i pijeve alkolike, por natyrisht futet edhe dhënia e ndihmës mjekësore. Ka përmirësime, por nuk është në ato nivele të cilat duhet të jetë kjo ndihmë. Gjatë një takimi me specialist për parandalimin e traumave nga aksidentet rrugore, mjekët theksuan rëndësinë e telemedicinës si një shërbim që ofrohet në kohë reale ndihmë për mjekët e spitaleve në rrethe. Ndërkohë, me krijimin e shërbimit kombëtar të urgjencës dhe vendosjen e GPS-eve në çdo ambulancë, pritet përmirësimi i shërbimit dhe shmangje të abuzimeve nga drejtuesit e mjeteve.